Un patronajista mi sa. Pasi se ulodhin. Ha, ha, më se, ha se erdhën këta. Po. Ç'a keni? Jeni mirë? Mi për shumë, ç'a keni? Po mi më se desina vetëm punë për, do bërnë pushim në ISE pep në gjë. Do foli mi çik me këta televizion, mi të bën emisione kështu si hipi më bërë dhe. Kush pira ki? Nuk pira ki njëri më rla, jo, po bën këtë visi me oltën. Po visi me oltën me oltën që bën emisionin. Më fal, kush ka shkalafitur kështu herë, se nuk e di domethën. Po jo më ta ka hip një si tip sakëllëdije se është vaja për ne, është korrekt më mend. Ja këto ti koca. Kështë di që ka të pirë me vëllere. Jo, po nësë jemi vetë nga ta që bojmë punë në atë ditë, për të pajë që këtë ditë, ne bojmë e në festa. Pa pra, se partia i vlerëson njërës që punojnë me në shmërire. Qa feste e më burë, se më shmëndë? Kusho për së netë? Kishtë e lindër që martë nga ditë tona dhe më shumë nga ditë tuja i shala. Në katë korrik. Po ju se uru t'ju e se pas këndi uru ju e. O shenjë o do. A ju e i qimë. Po edhe qimë, po ta urosh me ta kesh për të tyrme se është kryeministri jotë mërë për punën për ty me nënë e imës. Edhe është kryeministri mojë mirë se nuk e ka bo këtë zoti që e në Amerika, e në lider jonë ta këndi t'inë me i ditë. Qimë për për këshu, edhe i qimë. E me fund. E me pa, pa, jene, me pa. Jo, jo. Risa jene, te. Jes, ku spilën dhe më, pa jene për. Organizuat, organizuat e festo, që? O, ishte fest, e di, betën t'kishit qene, di si ishte mërë ti visa. Po ju e pat nga video call-i, këshu, mlada, po? Ore, ishim atyre të stumë, mene. Te ja, e ndenje. Ne kishim tre dit pa hosht të flaqe, se thamë do hamë, do shqepe mi atje. E që angret? Songër pra tre dit pa angret të flaqe, se do hajshim këtë pesta, ke stadium i Albania, kështë po atje gjithën e. Oh? Po, e, dy, sa të stumër e. Me pinqenja, me orkestra. Ajde, po shporta të jese, ne sa atje shkum, po shifshim radhë me rrob me pjata tu ikë si ti banaku, se ç'ishte i gjë. Se kishte bakshu si kokteilej. Banket, po. Si banket, po. Një të shku në këshu, një të thonë këti 1.478.000, hajtë një blajtër, shpejt, mërë një pjatë, ne ishim pjatë të zezë, se mërë vesh. Të zezë, një të shku atje në lëbë, një lukë shëqerë në mesë, ato i kartë, një tupë, një qakbokë. Hesë, e bofë mirë. Në thamë që ne këshim dhejnë e pa ongër bukë, për të punë, apo jo, me foli me vëllë. Pa të harë ma pasaj, ma si konsumove atë që qenjë, ja, se ta përpërshtu një në keqe. Usko ma ongër e lanë në sësë. Për ku ta? Po të redite për qa. Ata që qenjë nuk dhite alkoholi, jam atë një shumë. Ishe dhjit linje vetë me të pyrë. Ore, më falë. Super dhjit linje, vetë me të pyrë. E di sa është daqë pyrë atë dite. Folli më thuaj çuna pse çka bë? Ai ke kish. Ai e mërzitje se. Jo, nuk mërzita, po un sa via te dera më thoshë mua mbaroj. A jam ti isha kret detyrës pse si tash ç'të bëjmë ne tash? Me taksi un. Çam mbaroj, do jam merr këtë numrin dhe do t'japin ata një 0.5 1.5 birra dëgjon çami jemi ska birra vetëm taksi të keqën vllai folani se po më respekton të mund unë po ti po më heq kat kësaj të s'du me mul se ajo kre kjo dul po sa problem ore mfal tani Gjaxi Piro ishte i ftuar apo avashti amau të keqën kryet të detyrës Piro ishte transportuesi edhe çote bite njerëz çote binte ore morën vetë e ke parë i ke gjonat e ke parë Firmi në transportusin e Ti këve e ka po? Unë ishe aji, jo ishe edhe Po pira, po, e diti gisa, o gis? Po E dit që të tumë është ka pas personalitet e gjone Po ma mërë mëndja, vipa Po mi ku se shko menja, ku shka që njoni që shko menja kur? Erdogani Ja, ai nuk erdhi dot, jo, se i shkrujtja i tha mesaj Një lejqin, po shtë do të bine i dhurat në i baraktar, tham këto dit, thë një Po nuk vidat se muzika në alkoholi këto gjonë që më aty është haram. Po normali për të haram. Festa të shtururaj. Pa prapë, pra ne prapë, Vucici erdi, Vucici e kështë mërët. Ishte, Po Albini, ishte Albini, ja. Jo, Albini, ja. Albini, ja. Se, Albini, s'as nuk e uroj, se kjo i kështë qu ftesën se ktheu kthej, se pak të zakonisht kthejet që do vishë, se do bëjt tjeti do porosi si pjata, sa pjata do... Më sitoje i Albini, nda që vinda që më zvi. Kjo i oni, ke i moshët ke një një tha. Kush ishte? Si mas ka njuni tha e në hasmi t'i vijet në ditlin një tha. Ose i hapë të dera, tha, jo më miku të flajt, kjo jo, jo, tha, si tushme? Po kur erdi Luli... Po parë, tha Albini, si tushme? Ore, ishte dhe Luli? Ishte Luli, Luli të sejti shume. Billi erë, Billi, po që anë Luli, Luli, po, Billi, Billi. Edhe Bill Clintoni? Po Bill Clintoni erë, tha. Që për ato erdi? Ja, 5 në vetë ati në Amerikë, 5 në shtetit vetë erdi këtu. E erdi 5 në parësi. Ta, lideri Balkanit, lideri jo nërë, më së shikoj shuti? Po, po. Më Folete, më folete. Basë e skordës së Billit isha unë me bashën. Ishte Luli, po Luli ka shku se ka që spira për shpi. Luli jam falë spirës. Luli i kuj qik shpese po e vite gjumë pak.
Vetëm unë edhe Luri nuk pima dhe ditë. Ja, pa duke, duke, mirë, okej, okay, quna, qa temë unë, ajde vlasim e tjetër. Ore, boni me ne që të ditinja tjetër vini të shionja në juare. Ore, ja, nuk duham. Ore, pite mos du në limos, në këshu qaj është ajo, soda, bërë, këtë gjionë, se nga që nga pijet. Jo, jo, du në ishë besë për patët për spjerët. Tja shtrojmë spjerët e zhvetëse, tja shtrojmë se i deli qik, tja shtrojmë jetë. Kalema se është në timan e përës. Unë jam, unë jam mesë, du të shojë, vla, ju veshë. Ku do të thash ti hiq për ti po desh hajde pini një gjotë poshtë. Hajde po shet. Jo jo, ikë me kemi punë me emisionin. Ja, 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 po, mos i çamë sa nga ta rrugë. Mos dori të çoj ju me një vendos. Hajde spirat, nuk donë le. Jo rof se kena golfat tonë. Jo se ju çoj. Golfat ne keni nëse keni kur të marroni se mund të marrim në një vendim që mos ti keni ju. Avashti. Hajde. Do bëjmë kollarën here. Do bëjmë si pallatet, që çaja të vjetra makina të 90-s. Do na i bëjnë të reja. Të reja. Ai shalla. Me çfarë do bësh të reja? Makinat, makinat. Si pallat.